Lutëm më është nga këshilloni për vezveset rrëth abdesit. Si rrëth abdesit për vezveset, si rrëth namazit, si rrëth pastrimit, guslit, marrës, abdes, kryes, nevojës. Të gjitha vezveset e kanë vetëm një laqë. Ajo është me i anashkalu, me i neglijxhu, mos më marrë me to. Edhe kur të vinë, a mora abdes, a i lava këmbët, a jo, a lava ftyrën e jo, po, kam la, vazhdan. A i fale të rejë që ata 4, a fale së drejën, po, po, kam ba. Me i neglijxhu këto. U ta kupten që janë vezvese, dhe më dhëmë peshet që janë vezvese, s'ka rale kur gjë, i neglijxhan. Me kalimin e kohës, për ndal nga dal duke u stabilizu kjo, duke u qetsu edhe lërgo që e tonë e shetë që s'ka mund me gjithë ven tokë pjellore me të bon vezvese. Arma më e fort të shejtanit kundër besimtarëve në ibadete, sidomos kundër fillestarëve, është vezvesja. Dhe pika më e dobët e besimtarëve fillestarë që s'kan dije, është se bin provokimi vezveseve. Ka rast kur njëri 10 herë falë namaz, 10 herë me rabdes, a lava këta, a se lava këta, pjesën e trupit. Duhet t'i thush stop, edhe sa ardhjen vezvesja ti qesh, edhe thuj në regull janë, mos bjerë provokim apo prej e vezveses.